Lëvizja socialiste për integrim Durrës ka denoncuar nëpërmjet një videoje aty që e ka cilësuar turpërim të rilindjes. Sipas këtij subjekti politik, në video tregohet blerja e votave nga Partia Socialiste për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. Shumë nëma këtu, bani video. Po. Shumë kanë video, emër. Do të përpik. Shumë kanë video. Leta vëtimit. I vjetë për zotën me ble vota, ka shetë. Kur? Sa është të shtonë? Të ka shumë të. Ha? Po, ata janë të tina, bra burë. Po të tina të pëmër, po që janë me emër, bra gjajo. Ha? Janë me emër, që gjithë të kërë. Po që gjithë të kërë. Që një dashë në arës të shpia, tezës tonë? Kur, da? Në arës, që një dashë të shpia tezës? U shanë zotë.